Vecchio Neno, Mirpo, me qenë diçkat pregaditur. E qartë, po pastaj, zotri Vizoka, qëfar bëtë pas këthimit tuaj në Kosovë? Me qëfar u morët dhe a keni vazhduar të keni kontakte endi me grupin? Pas këthimit tim në Kosovë do të thotë u shkepen njerë, dollen jashtë pjesa dërmuse. Unë këmë vazhdu punën në sistemin paralel, në arsim. Po, ku isha aty, jo morëve me sport, po edhe terenet sportive në i morën, ju më konë një kohë pak edhe treneri lapet. Se më këmë luë futbol, për bora me njësë. Kështu që pak që aty, si ju ka morë për të njëzve me një, që më ka njohë më te për si sportistë, edhe. Po, edhe aty ka qenë një farë. Me gjithë se ju konë në kohë e vështira, jo. Më ndaj këmë punuë, ma si ju më këthyë, ju më konë kryetar për informim i një rajon i Aninu. Po informatët, më ishëm kontaktet atë në qendër në Podijevë, ato i bishëm Prishtinë. Po të ishin Bujku, ka qenë gazetë, ma voni informatori. Me që ato të dhona, tira mundësis kemi pasi, për cilë shumë represionin sërbëve që to. Une po kam për veti. Po një pjesë e malë ka ndolja, Zahir Bajazitin nuk ka ndolja. Zahir Bajaziti pastaj filloj, kështu individualisht. Po, ja mori menje që dohet me bërë një. Po, edhe, filloj akcione, me arkiv zëjnullohen. Mire, pare se të fillon të, Zahir Bajaziti u konë një grupë atë, në rajonin tonë. Po, një grupë e tre vetarë, dy janë, kanë vdekë, një një zjallë që pasën filluhe. Këto akcione. E akcionet e para, e forcë dhe sërbe kanë filluhe më lapë, në vëjtës. Do shta dikosht thotë, mund me më huë krejtë, po... Këm pas një lidhje me atë par grupi. Mirë po qdo herë, po kujdesi, se kohë është tjerë. Përse më dhe Zahiri. I, mirë po, ja kanë arritë. Ja kanë arritë do të thotë të bojnë në diçka që jo ishte i pa mundu në rëthu me Kosova, me Poljes, me Forjë. Po, veti dyti, veti treti, po zgjall me to, do që ashtu natën e tinë, zhe e kretë, se zullumi ishte shumë i malë. E qartë. Po. Për fund atë herë, zotri Visoka, në fshatin Brolisht të pjesë ishte zbuluar po, dhe plaka memoriale Sali Çekaj. A mendojni ju se ka bërë mjaft shoqëria kosovare për herojnë të vetë? Që jo, unë edhe në fillim për potencioj, e potencioj prapë, ata për disa kam bërë shumë që ka.